që është fshati Bruzall i Krujës. Për të arritur këtu, na u deshën më shumë se 3 orë. Rruga është e keqe dhe gjarpëron mes malesh. Një pjesë të rrugës na u desh ta bënim në këmbë. Vendi është kreti praktisur. Shtëpit janë shembur dhe duket gati-gati si një fshat fantazm. Këtu jeton vetëm një familje, familja Shehu, ajo e cila na ka bërë që të marrim rrugët deri në këto anë. Vetëm ne këtu është praktikë krejt. Ska asë njeri i kënej, vetë ne jemi kënej. Këtu ska asë shkollë, asë dyqan, asë farmaci, asë rrugë. Kër është dimën, këtu vdesë për dërmanë. Vdesë. Sabahu, Trëndafilia, Hasani dhe Zoja jenë të vetmit banor që kanë mbetur këtu. Kemi shumë frikë, vje riu, vje ujko këtu, kemi frikë me dalin këtu në barë, vje në agresira, kemi shumë frikë. Shi, djelë, erë, borë, që të rrimë, pa drita, si dhe ma se janë timë në shumë e vështirë. Ku i shrit vinë që to mas por të rrëhu të natë. Baba i vuan nga disa sëmundje dhe duen 100.000 lek të vjetra ilaqe për gjdo muaj. Fëmijët e vuen shumë sëmundjen e babait. Babi është sëmur, ka arsht me tension, diabet, vesh në mesim edhe zemrën. Kur e shofim babin duke qarë, mërzitëm një shumë. Ise më mësë që ajë do kalloj. Do kalloj gjithë shka, mësë mërzitë. Ne nuk shajmë për para babi që mërzitët. Në mëj babin, të plej lagjët, të shërëj. Në sa më bë më shëj, të kaloj, më shëj, të kaloj, të kaloj, të kaloj, më shëj. Ato jetoni në këtë shtëpi të vjetër, por tërmeti i fundit ja shkatroj atë, duke rezikuar që t'i zërë brënda. Momenti ma i vështirë ka qenë, ku ka ra tërmeti, me kam qenë mërejnë me fëmi. Nuk mu përbalu me dalë. Së përbalu. Kena qenë me fëmi të mërejna, aty ishë shumë të merë. Kam pa një të merë. Shpia vetër, mësë të kemi në rrugë që ati në i në më toksat. Dhe basë për në zonë mëri. Unë pata fri fillova të përtisja kur atër me ti isha atje siper. Në gurët pishin, savatimet pishin. U shëmë shpia, vajzën e kam gjenë nga dhe rënojët. Se batë në lurë rënojët, to poshtë, këtë në në rënojët kam qitë. Në djallin e kisha shumë i hypa siper. Vajzën e patë e qikë ma më qëshë pak. Frikë, nëse pëtë për frikë. Ate kam pa vëtë nërë mësyrë.
Aktualisht, familja Shehu jeton në këtë kasolle me Lamarina, të cilën e ka ndërtuar me lek borx. Ne jetojmë në këtë kasollën këtu ne. Këtu kur bie shi, kërcasim Lamarinat, sikur është të pirën dikush me gurë. Dy fëmijët nuk kanë mundur të shkojnë në shkollë këtë vit. Hasani duhej të ishte në klasë të tretë dhe Zoja në klasë të shtatë, por nuk mundën të shkonin, pasi nuk kanë ku të rrinë. Një vit më parë, kanë qëndruar tek të afërmit në Tiranë, por këtë vit, as ata nuk patën mundësi të mbanin. Më pëlqen të pikturoj, po këtu ëndrat e mia kanë vdekur, kanë mbaruar. Edhe unë nuk më një thamë babit për asë një gjë se nuk ma pletësën dhe se s'ka mundësi, nuk do të mërzisë. Më nga në shumë shkolla, edhe shokët edhe shoqët më ka marrë shumë mallin për to. Po e kuptoj gjitha, edhe nuk shpreja. Se për vete, me gjithë pas mundi si kam unë, sa të shkaj, po këtë e lej. E, jeta ime, hajtë ma jeta ime shkoj, po. Ishim pas regulloj që i fëmijit, po. Qështu si jemi, ja, s'ka shpres. Nuk e lo ku shkënej, me na fal, hiq. Besueshme si të ku kam pas jetu këto, zot. Po mos na kështë thonë gazetari, nuk mu besote që mund të jetoj një familje. Jo, problemi është që ne na duke si ku përsëritë historia, po hallet superon njëri tjetrin. Ti jash zakonisht. Ne se ja, unë, disim duke të e puna ujku të arru të fjatë, i pysim të shikur të vinë. Si pram duke të e të mund. Hajde se ju po ju presim, shpinë tuj. Hajde mirë se erdhët. Kështu gjeta. Hajde lejni, harrojni fshatin atje. Kështu gjeta. Kështu gjeta ne ju. Si e zonja, aje mirë. Hajde shpinë. Hajde se... Si e ti. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Mirë se keni arë shpinë e re. Shke, mere me qëtësi. Ne deshëm që t'ju knajshim. Si e mutër. Hajde, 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 hajde. Ullu një tani që të soni, edhe vla haroje atë shpinë e largët, atë fshatin që jetoj që të vetëm vetë, atë shpinë me Lamarina, sepse Zodja u ka bo riski shpi të rej bashkë me Shqiptarë. Hajde, ullu një shpinë tuj, mire se keni borgjë me naftu edhe neve tani. Apo naftu një ajo? Ullu, bashkë me këto dy engjët që i ke. Thank you.
Pas do keni më nevoj të shkoni në atë fshat të braktisur atje. Tani do jetoni si gjithë shqiptarët e tjerë, do keni shpinë të ujtëre, Zotë ja shpërblet, gjitha kushtet, Zotë në moft. Valla, falim dhe jërit, dhe ty Zotë i dhënë shnetë se e dim që ke një sërës mundjesh, po ishala me Zotin pare do kalojnë. Zonja, zdo lodhet më ajë shumë, se ju keni qenë me i venë la që nuk ka koment për atë. Që kur ju dëmtoj tërmeti, pa dhe pare se mi ju dëmtu tërmeti, po kur ju dëmtoj tërmeti, e pastaj në edhim zhbojnë ndimër atje Allah. Në qovë se ka pas nga familjet që e kanë meritu shpinë e re, një nga to keni qenë pa tjetër ju. Dhe që harojnë i të kaluar, edhe të hapim i dritare të shëndritshme të të ardhmes. Zotë jash përbleft. Amin, edhe jure. Tem drejten kemi met të dy bashkë të shokum, kur kemi në gjuhë që kemi nëjt vetëm, një lagjit braktisur. Sa që mu duke dhe si prallaja zemër, që gjatë dimrit aty vinin ujqit. Edhe ta një ka, jo për që më tima. Edhe ta shti? Si? Edhe ta një kina pa. Edhe ta një shpet, që është po thuj se verë? Pa. Nuk e prit që të sot shpinere? As nuk e marrinë. Në vërtetë ka? Ja, si mi shihemi safir, kë ju ja, ne... Kjo është e ju ja, takzoni. Falem dhe... Ne u mërzitëm shumë kur marrën vesh që ju vitin që kaloi, s'patët mundësi që të shkoni shkollë. Shtu që tani do t'i keni gjitha kushtet, shumë ta keni shkollën afër, da keni shpinë e re, do ta keni mamin edhe babin këtu, ne do t'ju suportojmë edhe me gjërat tjera, edhe dijeni se keni ca miq shumë të mirë që quhen shqiptarët për shqiptarët. Shumë faleminderit. Nuk jeni vetëm. Zoti jash përbles juve dhe atyre ku do të jem. Do të na kishte shkuar në mend që ka një familje shqiptare që jeton në një fshat vetëm të braktis. Edhe që i ka dëmtuar tërmeti kaq shumë edhe që pastaj jetojnë me një shtëpi që quhet shtëpi. Hala, hala, nuk e bëm, nuk e besoj. Jo, më këtë besoje ti që ke orën shtëpi tënde për atë punë, po. Këtë besoje. Unë po të shoh që po përmalluesh tash disa herë. S'po e beson gjë është e jotja? Besoj ka që gjë, a na ke pa këto 2-3 vite të fundit bashkë me vizë? Nuk, pa më rëgjënu shumë. Që ti e din që ne zbojmë kamera të sheta. A shë marume, jenë shpitë tane. Ka dhe i të mirë rësitë që kjo familje s'ka pas nevoj për thirje specifike sepse hynë ke familje të tërmetit. Që kjo familje është familje ka shumë problematik që ka qenë dhe është familje që hynë kë ato të janë dëmtuar për tërmetit. Pra hynë kë fondi që ne kemi bo thirjen që kur ratë tërmetit. Kështu që me zemër të hapur, me shpirt, për këte familje ne nxjerrim, si me thonë, dhe fondin e para për ato që janë dëmtuar nga tërmetit. E ku ka më mirë e më bukur, e më sevap, e më shpërblim, e më bekim, se sa ne ta filloishim me këte familje. Gjithmonë, duke prit me durim dhe me shpresë që sa më shpejt fillojnë dhe ndërtimin thuman edhe ne të gëzojmë dhe shumë familje, vllai dashur, motër e nderuar, siç ju gëzuam juve, gëzuam dhe ne bashkë me ju, të gëzojmë dhe shumë familje tjera që presin të bëhen me shtëpi të re. Shpirt i vogël, mashallah. Edhe të bëni nxënës të mirë, të mësoni shumë, edhe ta nderoni edhe babin edhe mamin edhe gjithë shqiptarët. Mos e thuj më faleminderit. Po që të së prisë në veprisë. Se besoj sa është e imi Allah. Nuk e prisë. Tani më duket që i nënër. Shpia shumë e bukur, shumë e mirë. Dhe fëmijët të tjerë më të lumtur, më të gëzuar tani. Shumë faleminderit.
edhe nga stafi juj, edhe për shqiptarët, kudo që janë, Zotin i moft, Zotin vashpërblyer, kudo që t'jenë. Ndjehem shumë mirë, më pëlqen shumë shtëpia ime, jam shumë i lumtur. Faleminderit gjithëve. Ishte surprizë për mua dhe ashtu për prindit e mi. Faleminderit gjithëve, ju përshëndes shumë. Zoti ju shpërbleft, gjithë shqiptarëve ashtu edhe ju.